Değil mi izin? Yok yok. O ne? A Juketa? Ma që ka mu këtë prapë këtu. Së me shkua? A s'ka malë t'i asko. Një të, një të. Një plume! Guarda, guarda, catene, guarda. Duket ka dhe tjera, duket. Si atrash. Oh, Noki! Noki! Kom dhe fyshek, ej. Mrok, për të da. Për kur, për të fu. Të lo kjaq kjo, tjetëri. E ka mëjtë, go, e ka mëjtë, e ka ti 30 i ka. Ska jetë, a 30 i ka. Ska jetë, ka ti, përshë me salatë, ku të putë i shlejtë. Bra. Më shpejtë. Ik ka të. Që është kënë e mërë kaj, e ka marrë kartën, se vjene përma qëj. Ashtu e pështu njone, që njone ashtu pështu. A jo, jo. Uaj të pështu është. Që pështu është. Më s'ke vetë, hen, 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 hen qëto. Shhh.
qelet, qelet. Po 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 tjetër kanë, shnë është ti? O, s'ka materiala. Qyqa ty ku ke im shep ka pas. Bravo! Një me një jeni, shtana. Një mujnë. Hej, ne ma mu më të mësa? Qikata, po i qashme? Hajt, hajt, okej, okej, visht një mujnë, na, din më kom. Okej. Nështë të Ja? Ha? Siete internet. Bravo.